Good morning, everyone. I'd like to welcome you to the presentation of the World Bank's regular economic report for the Western Balkans. You know me by now. I'm Mariam Salim, the country manager for Albania. This is the 15th edition of the regular economic report. The report assesses recent economic developments in the 6 countries in the Western Balkans and presents an economic outlook for the next 3 years. We are presenting this report in parallel across our offices here in Tirana, Sarajevo, Pristina, Skopje, Podgorica, and Belgrade. I would like to acknowledge Hilda Shijaku, who you also know very well. She's our senior economist based here in Tirana. And we also have Christoph Ungerer, our World Bank economist based in Washington, D.C. They are part of the team of authors of this report, and they are here today to bring firsthand insights from Albania as well as the regional outlook. This report highlights the need to build reform momentum for greater economic opportunities. All 6 countries in the Western Balkans face more or less similar challenges, such as examples of high levels of unemployment and the challenge of creating more and better private sector jobs, which are essential to improve the economic opportunities for their citizens. I would like to highlight 3 findings from this report. First, on growth. The Western Balkans economies are projected to continue to expand in 2019 to 20, but this outlook is vulnerable to risks. In 2018, economic growth in the Western Balkans reached 3.8%. During 2019 to 20, regional growth is projected to remain stable, averaging 3.7%. Bosnia and Herzegovina, Kosovo, and North Macedonia are expected to grow faster in 2019-2020. And growth is projected to slow down in Albania, Montenegro, and Serbia. This outlook, however, is vulnerable to domestic and external risks. In some countries, there is growing public discontent, which could lead to higher political uncertainty and a slower pace of structural reforms. Policy uncertainty or policy reversals would also erase hard-won gains, especially on the fiscal side. Externally, growth would be affected if there is trade protectionism. Moreover, there could be slower than expected growth in Europe, and this may be accompanied by tighter conditions in global financial markets, which may increase borrowing costs for the Western Balkans. In this context, there is an opportunity to advance reforms to mitigate risks and demand for greater economic opportunity. Second, on jobs, despite stronger growth in 2018, the pace of jobs created slowed. This reflects limited private sector dynamism. In 2018, 96,000 jobs were created in the Western Balkans, mostly in industry and services. This is well below the 171,000 jobs created in 2017. The slower labor market response reflects to some extent the temporary effects of the fiscal stimuli that pushed growth but did not encourage private sector job creation. More and better jobs are needed. Labor force participation remains low, and unemployment remains high. 2 out of 3 unemployed workers have been without a job for more than a year. Finally, at a time of stable outlook, the opportunity to reform is unique for mitigating risks and supporting the expansion of the economy. This edition of the Western Balkans Regular Economic Report discusses policy options that will strengthen the foundations for future growth and job creation in the region, including competition policy, taxation, financial sector diversification, export sophistication, and economic connectivity. This report also features a special section on human capital. Taksat, diversifikimin e sektorit financiar, sofistikimin e eksporteve dhe konektivitetin ekonomik. Ky raport në veçanti fokusohet me një rubrik të posaçme për kapitalin njerëzor. Ideja është që të ketë ekonomi me zhvillim të vrullshëm, si ekonomik ashtu dhe teknologjik, për të krijuar ekonomi dinamike ku të rinjt të gjejnë veten.
çuarja përpara reformave do të jepte mundësi vendet Ballkanit Perëndimor që të shfrytëzonin mundësitë që ofron procesi i antarësimit në Bashkimin Evropian. Përpara se t'ja jap fjalën Hildës për prezantimin, dëshiroj që të them diçka dhe sa i takon pikturave të përfshira edhe të kopertinës së këtij raporti. Në këtë vit kemi kopertina e këtij viti pra ka një artist shqiptar, pra piktura e një artisti shqiptar, një piktore shqiptar. Ky është rezultati i një konkursi të organizuar nga Banka Botërore në bashkëpunim me Universitetin e Arteve të Tiranës, i cili një konkursi i shpallur në nëntor 2019, fituesi ka qenë Markel Capo me veprën 1001 dritare. Capo e përdor artin e tij si një instrument për komunikim, por e përdor artin e tij edhe për të ndërgjegjësuar njerëzit për personat me sindromin Down. Kjo piktura që fiton, është pjesë e një projekti në vazhdim e sipër, i cili inspirohet nga kështjellat, gurët, shkëmbinjt dhe fuqia e grave shqiptare. Tani e jap fjalën Hildës për t'ju prezantuar gjetjet e këtij raporti, pastaj do ta hapim seancën për pyetje për ju. Faleminderit. Faleminderit Mariam. Faleminderit e ju që keni ardhur për prezantimin e këtij raporti. Fillimisht do filloj me mesazhet kryesore të këtij raporti për gjithë vendet e Ballkanit. Dhe pastaj në prezantimin tim do të ndalem pak në gjetjet për Shqipërinë. Siç e tha dhe Mariam, ekonomitë e vendeve të Ballkanit kanë vijuar të rriten në vitin 2018, por perspektiva e rritjes së mëtejshme është e brisht për shkak të rreziqeve të brendshme dhe të jashtme që këto vende me cilat këto vende përballen. Rritja ekonomike shënoi mesatarisht 3,8% në vendet e Ballkanit, me disa vende si në të cilat përfutet dhe Shqipëria, rritja ka qenë diçka më e lartë se 4%. Kjo rritje ka përfituar nga faktorë të përkohshëm, po dhe nga një kërkesë e lartë për eksportet e vendeve të Ballkanit. Megjithatë, kjo rritje, siç e thash, shoqërohet me rreziqe të brendshme dhe të jashtme dhe perspektiva mbetet e brisht. Në shumë nga vendet e Ballkanit, të cilat përballen me nevojën për konsolidim fiskal, ku borxhi është i lartë apo po rritet me shpejtësi të lartë, shpenzimet publike ende dominohen nga shpenzimet të larta për paga të sektorit publik, si dhe nga programe sociale që janë të pashënjestruara mirë. Ky raport përsërit mesazhin që shpenzimet publike duhet të orientohen më shumë drejt eficiencës për të gjeneruar një potencial rritje më të lartë në të ardhmen. Në kushte të një perspektive të paqëndrueshme për rritjen, duhet përshpejtuar vrulli i reformave. Siç e tha dhe Mariam, këto reforma duhet përqendrohen në ato faktorë të cilët të rrisin potencialin e këtyre vendeve, duke përmendur rritjen e konkurrueshmërisë, rritjen e diversifikimit të eksporteve, diversifikimin dhe aksesin në sektorin financiar, integrimin ekonomik dhe zhvillimin e kapitalit njerëzor. Një nga gjetjet e këtij raporti ose një nga analizat që ky raport përmban është edhe ajo mbi konkurrencën e brendshme të tregjeve. Është vënë re që rritja e konkurrencës së tregjeve dhe aksesi i firmave të reja gjenerojnë punësim dhe gjenerojnë shumë oportunitete për rritjen ekonomike. Vetëm duke parë disa nga sektorët tipik në të cilat kryesisht dominon prezenca e ndërmarrjeve publike, siç është energjia, uji ose transporti, përfshirë dhe telekomunikacionin, hapja e këtyre tregjeve do gjeneronte shtesa të konsiderueshme në potencialin e rritjes ekonomike. Për Shqipërinë 0,15%, duke variuar nga 0,15% për Shqipërinë në 0,23% për Maqedoninë e Veriut. Një tjetër analizë më e detajuar në këtë raport është dhe analiza e kapitalit human që kanë këto vende. Zhvillimi i kapitalit human është ngushësisht i lidhur me zhvillimin e programeve të edukimit, duke përfshirë që edukimin e hershëm, ashtu dhe edukimin universitar,
shëndetësinë dhe mbrojtjen sociale, duke krahasuar vendet e Ballkanit me vendet të tjera krahasuese, vihet re që mesatarisht një person në moshë pune humbet konsiderueshëm më tepër vite pune duke qenë inaktiv ose jashtë forcës së punës sesa në vendet të krahasueshme. Ky raport pikërisht thekson mesazhin që shpenzimet duhet orientohen drejt arsimit, shëndetësisë dhe mbrojtjes sociale. Në Shqipëri, përshpejtimi i rritjes ekonomike ka sjellë një përmirësim në balancat makroekonomike gjatë vitit të kaluar, megjithatë vendi mbetet i ekspozuar ndaj rreziqeve të brendshme dhe të jashtme. Rritja ekonomike vijoi të forcohet në vitin 2018, rritja ishte mbi 4%. Ky raport përmban të dhëna dhe vlerësime me të dhëna që kanë qenë të disponueshme deri në fund të shkurtit 2019 dhe vlerësimi ynë ka qenë për një rritje 4.2%, të dhënat e Instatit konfirmuan dhe tremujorin e katërt me një ngadalësim prej 3.1% dhe një rritje për gjithë vitin prej 4.1%. Kontributi nga ana e shpenzimeve, të gjithë faktorët ka pasur një kontribut pozitiv në rritjen ekonomike, por përgjithsisht rritja është nxitur nga kërkesa e brendshme, pra konsumi dhe investimet e brendshme. Rritja e fortë ekonomike është reflektuar dhe në dinamikat e tregut të punës. Punësimi ka vijuar të rritet ndonse me ritme më të ngadalta se vitin e kaluar dhe norma e papunësisë ka arritur 12.3% mesatarisht për vitin e kaluar. Aksesi më i suksesshëm në tregun e punës ka sjellë dhe një nxitje të njerëzve për të marrë pjesë aktive në tregun e punës, pra për të kërkuar dhe për të gjetur punë. Kjo tendenca e rritjes pjesëmarrjes në forcën e punës është një tendencë që shikohet prej disa vitesh tash në vendin tonë. Për sa i përket balancave fiskale, borxhi publik dhe detyrimet e prapambetura kanë vijuar të reduktohen gjatë vitit 2018. Vlerësimi ynë është për një shifër prej 68.6%, pra që përfshin borxhin publik dhe të garantuar si dhe detyrimet e prapambetura të akumuluara deri në fund të tremujorit të tretë të 2018-s. Ky zvogëlim i borxhit publik ka ardhur si pasojë e një kontrolli më të mirë në shpenzimet korrente, por edhe në një pjesë të madhe të tij është ndihmuar nga mbiçmimi i kursit të këmbimit. Megjithatë, rreziqet fiskale janë të pranishme dhe lidhen kryesisht me aktivitetet jashtë bilancit, ku përfshim partneritetet publike-private, si dhe detyrimet që mund të akumulojnë ndërmarrjet publike. Do të duhej që për një konsolidim të mëtejshëm fiskal, autoritetet të marrin masa për menaxhimin e këtyre riskeve që vijnë nga aktivitetet që përmenda, si dhe nga ana tjetër të mundohen të zgjerojnë bazën tatimore për të rritur dhe produktivitetin e të ardhurave. Nga pikpamja e balancave të jashtme, viti 2018 është karakterizuar nga një përmirësim i balancave të jashtme, me vijimin e ngushtimit të deficitit të llogarisë korrente, i cili është vlerësuar në 6.3% të prodhimit brendshëm bruto. Si shkak kryesor ka qenë transfertat hyrëse, por dhe eksportet e larta të energjisë dhe të shërbimeve, sidomos në 3 tremujorët e parë të vitit. Për sa i përket financimit, financimi është siguruar kryesisht nga investimet e huaja direkte.
Sektori financiar ka vijuar ndonse me ritme të ngadalta të mbështesë përgjithsisht konsumin. Teprica e kredis në fund të vitit 2018 është ulur me 2% në krahasim me një vit më parë, por kjo ka ardhur kryesisht si pasojë e fshirjes së kredive probleme nga bilancet e bankave, si dhe mbi çmimit të kursit të këmbimit. Në të ardhmen, për të ulur koston e kredis për bankat, do të duhej një përshpejtim i reformës për ristrukturimin e krediveve probleme me anë të zgjidhjes sa më shpejt të stokut të mbetur të tyre. Për sa i përket perspektivës për të ardhmen, në 3 vitet e ardhshme, ekonomia e Shqipërisë mendojmë se do rritet më ngadalë se sa në vitin 2018, për disa faktorë. E para, ritmi i rritjes potencial do jetë ai që do tërheqë rritjen ekonomike. Faktorët e përkohshëm, të cilët janë vënë re në 2018 dhe në disa nga vitet më përpara, mendojmë që nuk do të jenë pranishëm. Megjithatë, kjo rritje ekonomike shoqërohet, siç e thash, nga rreziqe të jashtme dhe të brendshme. Ndër rreziqet e jashtme mund të përmendim luftrat tregtare dhe marrëveshjet gjeopolitike, të cilat mund të dobësojnë lidhjet ekonomike midis vendeve dhe sidomos me vendet partnere. Një tjetër faktor është një rritje më i ngadaltë në rritjen ekonomike të vendeve të BE-s, sidomos të Italisë, e cila regjistroi recension së fundmi. Gjithashtu, kushte më pak të favorshme të huamarrjes, të cilat do rrisnin koston e huamarrjes për Shqipërinë, tashmë që ajo është ekspozuar ndjeshëm ndaj huamarrjes së huaj, mund të faktorizohet si një nga rreziqet e jashtme. Ndër rreziqet e brendshme mund të përmendim faktorët klimaterik, të cilat mund të gjenerojnë, si në Shqipëri, si në gjithë vendet e Ballkanit, mund të gjenerojnë momente shumë pozitive për rritjen ekonomike, por mund edhe të ketë vite në të cilat këto kryejnë dëme të mëdha. Një tjetër dobësi e brendshme është sektori financiar, i cili ende vazhdon të vuajë nga një diversifikim i ulët, si dhe një kreditim i moderuar. Nga pikpamja fiskale, unë përmenda pak më parë dhe rreziqet që vijnë nga aktivitetet jashtë bilancit, të cilat nëse nuk menaxhohen në mënyrën e duhur, mund të ezaurojnë hapësirat fiskale për politikat më teshme dhe mund të cënojnë konsolidimin fiskal. Së fundmi, pasiguria politike dhe vonesa në zbatimin e reformave strukturore mund të dëmtojnë si klimën e biznesit, ashtu dhe prospektin e anëtarësimit në BE, i cili duhet vijojë të jetë një nga ankorat e vendit. Këto ishin mesazhet kryesore për Shqipërinë. Në qoftë se keni pyetje, do ju përgjigjem. Thank you, Hilda. Faleminderit, Hilda. Atëherë po e hapim diskutimin për pyetje. Kemi Hildën dhe Kristofin, antarët e ekipit projektit, por siç e keni vënë re, kemi një panel më të gjerë këtu nga ekipi i Bankës Botërore në Shqipëri, përfshim grupin e Bankës Botërore, madje edhe IFC-n, pra kemi përfaqësues të ndryshëm, të cilët mund të përgjigjen pyetjeve tuaja. Do t'i lutesha antarëve të ekipit që nëse pyetja u drejtohet atyre të prezantohen kur të flasin dhe pastaj t'i përgjigjen pyetjes. Seancën e pyetjeve do drejtoj Ana. Thoni emrin dhe median që përfaqësoni dhe pastaj pyetjen.
Përshëndetje, Erblina Mile nga RTV Ora. Ju theksuat që një nga pasigurit është kriza politike që ka përfshirë Shqipërinë kohët e fundit. A mund na shpjegoni pak më shumë se si mund të ndikojë kjo në rritjen ekonomike dhe sa mund të ndikojë në thithjen e investimeve të huaja? Pyetje të dytë, po? Në rregull, Sabina Veizaj nga gazeta Sipikal. Banka Botërore ka asistuar sektorin e bujqësisë, si me financime, ashtu edhe me fushata informimi. Besoj që jeni në dijenit problematikave që kanë dalë së fundmi për agropërpunuesit në lidhje me kontestimin që ata i bëjnë masës së rimbursimit të TVSH-s me paketën fiskale. Do doja të dija një qasje nga Banka Botërore dhe cilat janë sugjerimet ndaj qeverisë shqiptare. E dyta, Banka Botërore gjithashtu ka asistuar ngushtë për skemën e asistencës sociale e qeverinë shqiptare dhe një vit më parë e ka konsideruar si të suksesshme këtë skemë pavarësisht kontestimeve që janë bërë nga opozita dhe ekspertë të ndryshëm. Ndërkohë, aktualisht qeveria ka një projekt ligj të ri që është në diskutim për ndryshimin e kësaj skeme. Do vazhdoni të bashkëpunoni me qeverinë për këtë projekt ligj, për zbatimin e projekt ligjit të ri dhe si e shikoni këtë ndryshim? Vazhdoj me përgjigjet. Pa urdhra. Jeni? Televizioni Klan. Okej. Ola Xama, Televizioni Klan. Lidhur me detyrimet e prapambetura, duke qenë se në një raport të Fondit Monetar Ndërkombëtar, pasi qeveria ende nuk i ka bërë publike vlerën totale të detyrimeve të prapambetura për 2018, shihej një shifër e lartë të këtyre detyrimeve në vlerën $240 milion. Sipas kalkulimeve të FMN-s në borxhin publik ishte diku te 70% e GDP-s, ndërkohë që shoh Banka Botërore këtu që ka llogaritur 68.8, në mos gaboj. Është shifra reale që keni marrë së fundi nga qeveria, pra që kemi një rënje të detyrimeve të prapambetura dhe bashkangjitur kësaj pyetje. Sa mund të përbëjnë rrezik për konsolidimin fiskal këto lloj borxhesh? Pyetja tjetër, duke qenë se me raportin ekonomik të prezantuar disa muaj më parë, rritja ekonomike për 2019 është pak a shumë në të njëjtat nivele. Kriza energjetike, përfundimi i disa veprave të investimeve të huaja, por dhe kriza politike, a do t'jap mbase në të ardhmen një ritëm rritje më të ulët se sa ky që është sot 3.8%? Faleminderit. Si që thash, pasiguria politike është një nga faktorët që ky raport përmend, me një mundësi ndikimi në klimën e biznesit. Megjithatë, sugjerimi që bën ky raport gjithashtu lidhet me faktin që këto protesta që vihen re në shumë nga vendet e Ballkanit lidhen edhe me vonesat në implementimin e reformave strukturore. Në rastet kur ato lidhen me një pasiguri ekonomike apo me kushte të vështira ekonomike, me një pasiguri për të ardhmen, autoritetet e këtyre vendeve duhet të marrin masa që të përshpejtojnë reformat strukturore në drejtimin që unë përmenda, duke lehtësuar mundësimin në integrimin e tregut të punës nëpërmjet investimit në kapitalin human, duke përmirësuar klimën e biznesit dhe duke krijuar kushte të barabarta zhvillimi për të gjithë. Kjo për sa i përket pyetjes së parë.
do me thënë, si përgjigje do thosha që po, pasiguria ndikon, megjithatë ne shikojmë edhe një oportunitet për të përgjigjur në mënyrë pozitive shqetësimeve që ngrihen. Një pyetje tjetër nga si pikal kishte lidhje me problemet e ngritura nga agropërpunuesit. Unë siç e thash, baza datimore në vendin tonë është shumë e ulët dhe përgjithsisht bujqësia është një nga ato sektorë që vuan nga një informalitet i lartë dhe nga mungesa e regjistrimit të fermerëve në skem. Në komunikimin tonë me autoritetet ne kemi theksuar dy gjëra. Së pari rritjen e bazës datimore, pra pranimin e më shumë fermerëve në skem, dhe së dyti rritjen e transparencës për politikën fiskale që aplikohet në to. Një pyetje tjetër kishte lidhje me borxhin publik dhe me detyrimet e prapambetura. Ju cituat raportin e FMN-s, vlerësimi për detyrimet e prapambetura është i njëjti. Raporti i FMN-s që ndoshta ju i referoheni përmban një vlerësim në kohë më të vjetër që nuk ka faktorizuar disa nga tremujorët e fundit. Detyrimet e prapambetura janë të fundit të tremujorit të vitit 2018. A përbëjnë detyrimet e prapambetura një rrezik për borxhin? Me sa, siç e theksova në raport, ne kotuam shifrën e borxhit plus detyrimet e prapambetura. Sepse ato janë detyrime financiare që qeveria i ka ndaj të tretëve dhe duhen zgjidhur. Dhe konsolidimin fiskal ne shikojmë të lidhur me to. Por detyrimet e prapambetura nuk janë problem vetëm për borxhin, detyrimet e prapambetura janë problem dhe për klimën e biznesit. Pasi vën në vështirësi likuiditeti bizneset të cilat pastaj detyrohen të gjejnë mënyra alternative të cilat mund të jenë të kushtueshme për to. Dhe në komunikimin tonë me qeverinë ne kemi theksuar që së pari duhet rritet transparenca për detyrimet e prapambetura, të raportohen në kohë dhe të përfshihen siç duhet në përputhje me standardet në pasqyrat fiskale, dhe së dyti të jepet zgjidhje në mënyrë transparente akumulimit të detyrimeve të prapambetura. Ju përmendët një sër faktorësh që mund të ndikojnë në një rënje të ritmeve të rritjes në të ardhmen, janë plotësisht në linjë me ato që ne shikojmë si rreziqe të brendshme. Së pari, siç e përmenda, kushtet klimaterike më të vështira, të cilat edhe po vjen re në këtë fillim viti, mund të çojnë në një rishikim për poshtë të rritjes ekonomike nga 3.8 në poshtë. Gjithashtu dhe pasiguritë e lidhura me zhvillimet ndërkombëtare, me të cilat vendi ynë është ngushësisht i lidhur, mund të çojnë në një rishikim të dytë të ritmeve të rritjes. Do përgjigjet tjetër kush? Për asistencën sociale. Ju përmendët që para një viti banka ka deklaruar që reforma është implementuar me sukses. Kjo është shumë e vërtet, i referohet reformës në 3 rajone kryesore, Tiranë, Durrës e Elbasan, ku reforma është implementuar për një periudhë rreth 3 vjeçare, ndërkohë që vjet në janar u implementua në të rajonet e vendit. Dhe përsëri ka vazhduar të ketë sukses, të arrijë rezultatet e pritshme, pavarësisht nga problemet sigurisht që ka pasur dhe vazhdon të ketë. Një pjesë e rëndësishme e reformës ka qenë dhe vazhdon të mbetet ndryshimet ligjore. Dhe përsëri kjo është pjesë me të cilën banka ka punuar dhe vazhdon të punojë së bashku me qeverinë. Janë bërë disa ndryshime ligjore të rëndësishme, mund përmend
kalimin e të drejtës së marrjes së ndihmës te gratë ose vendosja e një përfitimi lidhur me arsimimin e fëmijëve për familjet që përfitojnë ndihmë ekonomike ose për imunizimin e fëmijëve, do vaksinimin, vendosja e një shtese në benefitin që marrin e një sër ndryshimesh të tjera dhe përsëri po vazhdohet me disa ndryshime të tjera ligjore që të përputhen me reformën dhe me ato gjëra të reja që sjell reforma në implementim. Pavarësisht se projekti ynë origjinal që mbështeti ndihmën sociale është mbyllur në dhjetor të vitit kaluar, ne kemi rënë dakord me qeverinë dhe kemi dhënë një financim shtesë, si quajmë ne, që do të vazhdojë implementimin për 2 vjet e gjysmë për të vazhduar suportimin të 2 reformave, qoftë ndihmës ekonomike, të asistencës sociale, ashtu dhe të paaftësisë. Projekt ligji që ju keni asistuar i shmang problematikat që janë shfaqur deri tani? Ky është qëllimi. Megjithatë është një proces. Nuk është që ndryshimet bëhen një herë dhe ato janë të përhershme. Vetë implementimi në shtrirje ose shtrirja e implementimit të vendin sollën problematika të reja, të cilat po reflektohen. Dhe përsëri ne do të jemi prezent dhe për 2 vite gjysmë të paktën të ardhshëm për ta mbështetur qeverinë në çdo përmirësim të nevojshëm. Aurora Sulqe, A2 CNN. Para pak kohësh, qeveria çoi për miratim dhe që u miratua nga parlamenti ndryshime në ligjin e partneritetit publik-privat. PPP-t kanë qenë një ndër çështjet cilat janë për cilën jo vetëm Banka Botërore, por edhe FMN ka shpërsuar, le të themi në vijshmëri, pjesën e qëndrimit të saj. Sa i keni parë të reflektuar rekomandimet që ju keni bërë në ndryshimet ligjore qeveria i bëri kuadrit PPP-ve? E para, e dyta, mos rimbursimi i TVSH-s mbetet një ndër problemet kryesore për eksportuesit shqiptar, ndërsa ata pretendojnë se vazhdojnë mbi 1 vit e gjysmë. Vonesat vetë atimet kanë pranuar zyrtarisht që ka vonesa të cilat shkojnë në 6 muaj. Ndërkaq nga ana tjetër Ministria e Financave flet për suficit në buxhet. Duke ju parë ju si një ndër aktorët më të besuar, le të themi, në këtë situatë që jepet me 2 kahe të kundërta, sa mund të flasim për një performancë mirë të administratës edhe Ministrisë Financave në kushtet kur nuk rimbursohet në kohë TVSH-ja? Dhe një pyetje tretë, duke qenë se kriza energjetike mbetet një ndër problemet kryesore për ekonominë shqiptare këtë vit, dhe padyshim përballimi i saj do të kërkojë edhe një implikim të buxhetit. Çfarë konkretisht do t'i rekomandonit qeverisë shqiptare dhe në vlerësimet tuaja? A ekzistojnë fondet në buxhet për të përballuar importin e energjisë elektrike që nga sa duket nga situata do të kërkojë fonde të konsiderueshme? Faleminderit. Përshëndetje, Ersuin Shehu nga televizioni Skan. Në hapjen e zonjës Salim si një nga, po themi, zhvillimet e lidhura me rritjen e dobët punësimit vitin e kaluar, ishte një gjetje rajonale, po besoj lidhet dhe me Shqipërinë, ishte dinamizmi i ulët i tregut të punës. Tani, në këndvështrimin tuaj, në çmas një zgjerim i sektorit financiar dhe diversifikim i burimeve të financimit do të nxiste këtë dinamizëm të, po themi, sektorit privat në Shqipëri. Dhe a besoni që ka përpjekje të mjaftueshme nga qeveria shqiptare dhe institucionet e lidhura për reforma që do të çonin në një zgjerim dhe thellim të tregut financiar në vend? Faleminderit. Faleminderit. Për sa i përket ligjit për partneritetin publik-privat, e shikojmë si një hap në drejtimin e duhur
mendojmë që këto propozimet janë të tilla dhe po punojmë bashkë ngushtë me qeverinë shqiptare për gjitha ndryshimet ligjore për të parë shpirtin ose frymën që është në këtë ligj. Po bashkëpunojmë me qeverinë shqiptare për fuqizimin e partneriteteve ekzistuese publik-privat dhe Shqipëria sigurisht po përfton më shumë përvojë në përdorimin e këtij instrumenti, siç e kemi përmendur edhe në parashikimet tona. Shqipëria është shumë e rëndësishme për Shqipërinë që të shikojë këto riske që lidhen me partneritetin publik-privat dhe Shqipëria ta përdor këtë si një procedurë për të mësuar si përvojë çfarë funksionon dhe çfarë nuk funksionon, që në të ardhmen t'i bëjmë më mirë këto. Për sa i përket rimbursimit të TVSH-s, është një temë shumë e rëndësishme. Këto janë shumë të rëndësishme si tema dhe mendoj që duhet të trajtohet jo vetëm sepse ndikon tek biznesit, të cilët për likuiditet duhet që të kenë këto rimbursime të TVSH-s, por gjithashtu në të njëjtën kohë ato duhet ta ndjejnë veten të besueshme në kuadrin e sistemit të rimbursimit të TVSH-s. Është shumë e rëndësishme që kjo të trajtohet në mënyrën e duhur. Për sa i përket krizës energjetike, Shqipëria vazhdimisht ekspozohet ndaj zhvillimeve në energji. Dhe këto zhvillime prekin buxhetin, prekin eksportet, prekin dhe rritjen ekonomike. Prej disa vitesh tashmë ne shikojmë që kemi një zhvillime pozitive kur burimet hidrike janë të favorshme dhe të kundërtën e saj kur këto burime nuk janë më prezente. Rekomandimet tona ka qenë për një zgjidhje afatgjatë të këtij problemi. Qeveria nuk duhet thjesht të shikojë nëse ka fonde në buxhet për vitin korrent për të mbyllur nevojat për energji, po duhet të krijojë mekanizma të cilat të sigurojnë qëndrueshmërinë e financimit të sektorit energjetik, për sa kohë ky financim do të varet nga buxheti. Këto instrumenta përdoren gjerësisht në botë dhe si pjesë të programit tonë ne kemi edhe këshillimin me ekspertizë, për cilat mund të jenë disa nga instrumentat e përshtatshëm për qeverinë, të cilat mund të adresojnë zgjidhjen afatgjatë të këtij problemi. Përshëndetje, emri im është Keller Gjika, mbuloj projektet ose programet e sektorit financiar në Shqipëri. Pyetja e Ersuinit është faktikisht pyetje shumë e mirë. Dinamizmi i sektorit punësimit, por në fakt dhe dinamizmi i ekonomisë ka një dimension të rëndësishëm që është financimi. Sa më tepër financim, më tepër investime, më tepër punësim, më tepër zhvillim dhe rritje ekonomike. Sektori financiar në Shqipëri ka nevojë të zhvillohet, qoftë në thellësi, pra zhvillimin e produkteve ose rritjen e gamës tyre, nga sektori kryesor në vend, që i sektorit financiar, që është sektori bankar, por gjithashtu edhe në gjerësi, që është diversifikimi i sektorit financiar, dhe kjo është një pjesë shumë e rëndësishme, qoftë për zhvillimin e alternativave financiare të financimit, zhvillimin e tregut kapitaleve, digitalizimi i shtuar në sektorin financiar apo të tjera. Është një segment shumë i rëndësishëm i ekonomisë, me mjaft peshë, ndoshta sektori më e peshë, që janë ndërmarrjet mikro të vogla dhe të mesme. Këto janë përgjegjëse për rreth 80% punësimit, rreth 78% të vlerës ekonomike të gjeneruar, dhe si rrjedhim kanë nevojë për mbështetje. Nga ana e tyre, ato citojnë aksesin në financim si një nga problemet më të rëndësishme që ato kanë. Në njësër problemesh, po ky është një nga problemet më të rëndësishme. Sektori natyrisht ka probleme të kërkesës dhe të ofertës. Për sa i përket ofertës, është e nevojshme që bankat të zhvillojnë produktet e tyre, të fillojnë të fokusohen më tepër te ky sektor, të ulin ndoshta perceptimin e rrezikut dhe të ndihmojnë në këtë drejtim, dhe është gjithashtu e nevojshme që të zhvillohen këto alternativat financiare të zhvillimit, të financimit. Nga ana kërkesës, natyrisht që ka gjithashtu problemet e veta,
ndërmarrjet mikro të vogla të mesme duhet të rrisin aftësinë e tyre për të përgatitur plane biznesi të përshtatshme, të jenë më të formalizuara, të kenë më tepër kapacitete ose të mbështeten me kapacitete për menaxhimin financiar apo për të aplikuar dhe përdorur dhe të kuptuar instrumentat financiar. Ne kemi disa programe mbështetëse dhe ndihmojmë në fusha të caktuara, ndoshta në shkallë të vogël për momentin, për zhvillimin dhe diversifikimin e sektorit financiar. Por shumë më tepër mund të bëhet për të ndihmuar me politikat, me programet e zhvillimit, të financimit, aksesit në financë për sektorin e ndërmarrjeve mikro të vogla dhe të mesme. Në qoftë se qeveria është e gatshme që të punojë më tepër në të drejtim në një shkallë më të madhe, ne jemi të gatshëm ta mbështesim. Faleminderit. Pyetje të tjera ka? Po, Mirilda Tili nga Fax News. Ju në parashikimet tuaja për, le të themi, rritjen ekonomike të ngadalësuar për vitet që do të vinë është edhe lufta e tregjeve. Doja të dija sa ka ndikuar vendimi i qeverisë Kosovës për sa i përket embargos ose rritjen me 100% të ganës dhe detyrimeve për Serbinë. Dhe kemi një luftë të tillë në Ballkan, parashikohet, le të themi, kjo ashpërsim me Ballkanin? Faleminderit. Për sa i përket luftrave në Ballkan, ne në parashikimet tona nuk kemi faktorizuar, të paktën për Shqipërinë, ndonjë ndikim të tillë. Kryesisht e shikojmë më tepër të lidhur me vendet kryesore partnerë tregtare. Ndërkohë që në ekonominë e Kosovës kjo patjetër që ka ndikuar. Një ndikim që kjo e ka dhënë dhe në inflacionin e brendshëm. Kosova ishte vendi i cili regjistroi inflacionin më të lartë në të gjithë vendet e Ballkanit dhe kjo erdhi pikërisht mbas vendosjes taksës 100% të importeve. Natyrisht këto vendime nuk gjenerojnë impakte pozitive në ekonomi. Thank you all. Faleminderit.